Përshëndetje të nderuar shikues, por i kthehemi sërish me emisionin Komunat në Fokus, pas një pushimi për shkak të procesit zgjedhor. Komunat e vendit tani më kanë qeverisje të re që pritet të sfidohen për gjatë mandatit 4 vjeçar. Banorët e shumë komunave të vendit presin që edhe gjatë këtij mandati të zgjedhurit e tyre të zgjidhin problemet jetike për ta. E shumica këtyre problemeve të vjetra do të jenë provim për qeverisje të reja. Ne do të përcjellim hap pas hapi punën e kryetarëve të rinj të komunave, duke qenë bashkëudhëtar me qytetarët, problemet, sfidat dhe sukseset e tyre. Sfidat e qeverisjes lokale përballë kërkesave të qytetarëve do të jenë temë shtyllë për gjatë minutave në vijim. Me mua në studio për të biseduar për shumë çështje që kanë të bëjnë me qeverisjet komunale është drejtori i Asociacionit të Komunave të Kosovës, Sazan Ibrahimi. Zotri Ibrahimi, kënaqësi t'ju kemi në studio. Faleminderit për ftesën, privilegjë im ja jam në emisionin tuaj. Zgjedhjet lokale në përgjithësi u vlerësuan nga organizata ndërkombëtare duke respektuar standardet e kërkuara. Po më intereson ta di se cili është vlerësimi i Asociacionit të Komunave të Kosovës për këto zgjedhje. Po, edhe ne si Asociacioni Komunat Kosovës vlerësojmë që Republika e Kosovës ka arritur një pjekuri sa i përket organizimit të zgjedhjeve në përgjithësi, po në këtë rast të zgjedhjeve lokale. Neve si asociacion patëm një takim edhe me udhëhecit e emisionit vëzhgues të Bashkimit Evropian, për të cilët monitoruan zgjedhjet lokale dhe ishte konstatimi përbashkët të dy palëve që zgjedhjet kaluan shumë mirë, dhe thonë dhe pothuajse i arritëm edhe një herë i rikonfirmuam që Kosova ka arritur një pjekuri sa i përket organizimit të zgjedhjeve. Pra në përgjithësi vlerësimi është pozitiv edhe nga ana jonë, nuk pat ndonjë incident diçka i cili ja vlen të diskutohet apo të thuhet që pat një gjë të tillë në Republikën e Kosovës. Shpresojmë që kryetarët e posazgjedhur do të kenë një mandat dhe do të kenë suksese në realizimin e objektivave të cilat i paraqiten gjatë fushatës parazgjedhore. Zotri Ibrahimi, a është mënyrë e duhur zgjedhja kryetare të komunës drejt për drejt nga vota e qytetarëve? A mund të ketë kjo ndonjë efekt në angazhimin e tyre karshi qytetarëve? Thjesht ndoshta dikon edhe tek takimi që të jenë sa më aktiv me qytetarët nëpër komuna. Po kjo mënyrë është shumë më demokratike. Është vlerësuar që është shumë më e mirë për shkak të komunikimit më të dinjitetshëm me qytetarin. Trajtim sa më afër qytetarit? Më të mirë, diskutimet me qytetarin të ndodhin sa më shpesh, qytetarit të jetë pjesë aktive e vendimarrjes në nivelin lokal, të jetë pjesë aktive e hartimit të rregulloreve të cilat preken interesat e grupeve të caktuara, në këtë rast edhe të qytetarit drejt për drejt. Mirë po, kjo metodë e zgjedhjes së drejt për drejt të kryetarit e mban kryetarin më përgjegjës ndaj qytetarit. Sepse qytetari pas 4 viteve e ka mundësin që nëse kryetari i ka mbajtur premtimet t'ja vazhdoj mandatin edhe për 4 vite, apo në të kundërtën të ndëshkoj. Kjo mundësi nuk ka qenë deri në vitin 2007. Në vitin 2007 kemi pas një reform të jashtëzakonshme sa i përket zgjedhjeve lokale, dhe me këtë rast domethënë edhe ka qenë kërkesa edhe atëshme edhe asociacionit që të kemi zgjedhjen e kryetarit drejt për drejt nga vota e qytetarit, po të kemi edhe listën për kuvendeve komunale të hapur, sepse deri më 2007 është votuar vetëm për parti politike, pastaj në bazë proporcionale partit politike kanë qenë të përfaqësuara në kuvendin komunal, dhe kuvendi komunal e ka zgjedhur të parin e kuvendit komunal, i cili në atë kohë është quajtur kryetari i komunës, edhe pse nuk ka pas asnjë kompetencë ekzekutive. Nga se përpara kanë funksionuar me kryeshef ekzekutiv. Ashtu, do të thonë deri në vitin 2007 kemi pasën kryeshefin ekzekutiv, drejtorët komunal që në disa raste nuk i kanë ndjekur politikat e të parit të komunës apo kryetarëve të komunave, sepse ata edhe në atë kohë kanë dalë para qytetarëve dhe kanë dhënë premtime të parazgjedhore dhe në disa raste domethënë kërkesat e kryetarëve ndoshta nga ana ekzekutive nuk janë arritur të zbatohen dhe për këtë arsye deri në atë kohë qytetari nuk e ka ditë adresën e gabimit apo adresën e suksesit sepse ka qenë kryeshefi ekzekutiv ai i cili ka bërë të barën kryesore sa i përket ekzekutimit të projekteve. Zotri Ibrahimi, sa ka qenë ose thjesht sa është bashkëpunimi ndërmjet qytetarëve dhe kryetarit të komunës? A ka qytetarë që kanë pjesëmarrje aktive në hartimin e politikave, në dëgjimin e buxhetit?
sa është e pranishme kjo, apo thjesht nështa nuk qëndrojnë mirë në këtë aspekt? Kosova ka arritur një shkallë jashtëzakonisht të lartë të transparencës për ndaj qytetarit, llogaridhënies ndaj qytetarit, dhe mund të themi lirisht se në takime të cilat neve si asociacion marrim pjesë në takime ndërkombëtare, Kosova vlerësohet shumë lart sa i përket transparencës, sa i përket llogaridhënies, mirëpo më duhet të theksoj se transparenca nuk ka kufi. Sa më shumë që punohet për transparencë është më mirë. Neve si asociacion së bashku me komunat jemi duke u munduar që të krijojmë komuna të mençura apo smart municipality që thuhet, në mënyrë që qytetarët kanë mundësinë e nxjerrjes së dokumenteve online pa shkuar në ndërtesat komunale, mirëpo në anën e kundërt. Më duhet të theksoj që kryetarët e komunave brenda ditës takojnë minimalisht dhe qytetar. Nëse i numëroni me 300 ditë pune, apo dhe më shumë, sepse kryetarët e komunave janë të angazhuar edhe gjatë ditëve të vikendit, duke bërë monitorimin e zbatimit të projekteve të ndryshme në infrastrukturë, dhe mund të themi që takojnë me mira qytetarë gjatë një viti, edhe nëse e shumë zonë me 4 vite, atër dalin me 10 mira. Kështu që kryetari i komunës është në baza ditore në komunikim me qytetarin, dhe kjo është kushtimisht tëmë për parësie kryetarit që ka mundësi të komunikoj drejt për drejt me qytetarin, ti dëgjoj brenga, ti dëgjoj halet e qytetarve dhe në bazë të kërkesave të qytetarve atër edhe të ti hartoj politikat për vitin e ardhshëm. Më duhet theksoj që në procesin e hartimit buxhetit, kryetarët e komunave së bashku me ekipet e tyre, përveç dëgjimeve publike që janë të obliguara me ligj, shkojnë drejt për drejt edhe diskutojnë me qytetarët, me grupet caktuara të interesit, dhe gjithashtu përmes udhëhecësve të fshatrave kanë komunikim të drejt për drejt me qytetarin, pra sa i përket llogaridhënies dhe transparencës, Kosova ka ecur me hapa të sigurt. Zotë Ibrahimi, kohë me parë keni thënë që Kosova do të ta shqyrtoj ose thjesht të bëhet ndryshime në ligjin për zgjedhjet lokale, edhe të përcaktojnë disa kritere. Për çfarë kriteresh bëhet fjalë? Po, edhe gjatë këti 4 vite, për gjatë 4 vite të fundit, kemi diskutuar me kryetarët komunave sa i përket të balotajit. Në gjdo proces zgjedhor në nivelin lokal, po shohim që disa kandidat për kryetarët komunave po janë shumë arritje së objektivit, po ndoshta për 10 vota po duhet të organizohet balotajit. Dhe tash, neve kemi menduar, i kemi diskutuar mrenda për mrenda asociacionit, po jo formalisht, që ka ardhur koha që të bëhen disa ndryshime sa i përket balotajit. Nëse një kandidat për kryetarët komunave arrin 49% të besimit të qytetarëve, dhe nëse kandidati i ranguar si i dyti merë 20% të besimit të qytetarëve, atëherë mendojmë që nuk është drejtë edhe morale që të organizohet balotazhi, sepse verdikti i qytetarit po thuaj se është dhënë. Dhe tani, pas në raundin e dytë, po ka mundësi që të krijohen koalicione politike, dhe në disa raste ndoshta kandidati i pari, cili ka qenë në prag të arritjes 50 plus 1% të votës, ndoshta ndëshkohet nga koalicionet e ndërtuara vetëm e vetëm që ta marrin apo të arzojnë kandidatin e parë. Dhe për këtë arsye, neve mendojmë që një kriter mund të jetë që nëse kandidati i parë i ka 100% më shumë vota se sa kandidati i dytë, mos të shkojmë në raundin e dytë të balotazhit, sepse kjo edhe e dëmton... Ka edhe një kosto, sigurisht. Përveç kostos bugjetore, po mendojmë që edhe dëmton edhe procesin demokratik, sepse nëse ta jep qytetari besimin 100% ma shumë se sa kandidati i dytë, atërë sinqeresht edhe kandidati i dytë nuk i di me qëfar legitimiteti synon të amarë pozitën e që ta drejtoj komunën në 4 vitet e ashme. Për këtë arsye, neve mendojmë që ka ardhur koha që të diskutohet saj përket një zgjidhje më të mirë të këti problemi në të ardhmen. Kur prisni që ky ligj të shqyrtohet? Neve besojmë vitin e... A kini indikacione që si vjet do të bërë diçka në këtë drejtim? Shikoni, në këtë vit, Ministria apo Shtetit Lokal ka para parë nisë në amandamentimit, mi po ka qenë reagimi asociacionit, ku neve kemi thënë që, më falni, ky vit është zgjedhor, dhe nuk është e drejtë që në vit zgjedhor të diskutohet për amandamentimin e ligjit për zgjedhje lokale, dhe besojmë që vitin e ardhshëm, dhe tash kemi kohë 4 vite, është shumë mirë që kemi një sistem
shumë të qëndrueshëm të zgjedhjeve në nivelin lokal, nuk kemi pasur asnjëherë zgjedhje të jashtëzakonshme, ashtu siç ndodh në nivelin qendror, brenda 2 viteve të kemi 3 apo 4 zgjedhje parlamentare. Në nivel lokal është situata më ndryshe, kemi përparësi të jashtëzakonisht të mëdha në këtë drejtim dhe besojmë se gjatë 2 viteve apo 3 viteve të punojmë në këtë ligj, të marrim përvojat ndërkombëtare. Neve si asociacion jemi të antarësuar në shumë mekanizma ndërkombëtar, po në këtë rast mund të themi që mund të marrim përvojat nga Strasburgu, nga Kongresi i Pushtetit Lokal atje, ku mbi 26 shtete janë antarë të Këshillit Evropës, dhe të shikojmë praktikat ndërkombëtare, ta vlerësojmë sa është e mundur një gjë e tillë të ndodhë edhe në Republikën e Kosovës, të caktojmë kriteret dhe besoj që do të ishte më mirë që një mangësi e tillë të eliminohet në mënyrë që të kemi një kryetar komunës i cili është legjitim. Po më intereson ta dim fal, a janë prezantuar tek niveli qendror këto praktika të Strasburgut? Do të tash kur topet, do të thon vitin e ardhshëm, shpresojmë që niveli qendror do ta futë ligjin për zgjedhje lokale në agjendën legislative për amandamentim dhe pastaj formohen grupet në spori grupi në kuadrë të ministris, pastaj grupi në dërministror, pastaj qeveria, parlamenti, mirë po kemi ko. Do të thonë, ne kemi 4 vjetë për para, dhe në zgjedhjet e ardhshme lokale, dhe duhet të bëjmë një legj i cili është funksional, i cili nuk debatohet, i cili nuk ka mangësi, dhe cili i plotëson kërkesat e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Një çështje më e rëndësi për funksionimin e një komune është edhe ndarja e buxhetit nga niveli qendror. Me sa di, në fakt ju e keni potencuar, sepse në fakt shteti ndon vetëm 3/4 të buxhetit, apo në nivel lokal 25.7%. Është e mjaftueshme kjo për një funksionim? Po, domethënë një komune në siç e theksuat edhe ju, domethënë nga buxheti total i Republikës së Kosovës ndohen rreth 25.7% komunave. Mirë po, ka qenë iniciativë edhe kërkesa e asociacionit që buxheti për nivel lokal të shtohet sidomos në investime kapitale. Sepse deri më tani, po vazhdon edhe tani, sepse ende nuk e kemi miratuar, nuk është miratuar ligji për financat lokale, parashihet një grant i katërt, ku ministritë e linjës të cilat kanë dhënë mjete financiare drejt për drejt në për komuna, në ato janë përzi në kompetencat e komunave, për shembull kanë bërë investime ku komuna është përgjegjëse, dhe ato në shumicën e rasteve janë bërë për shkaqe politike, përkatësisë politike, apo edhe përkatësisë etnike, dhe neve kemi kërkuar që kjo hile, e cila ndodhë nga nivelli qendror të eliminohet, dhe besojmë që tash në projekt ligjin aktual, të cilën e kemi finalizuar si grup punus, këto janë eliminuar, do të kemi një trajtim më të dinjitetshëm të komunave të Republikës Kosovës, dhe po besojmë që nëse politika nuk ndërhyn në amandamentim të më të tjeshëm të këti projekt ligji, i cili është finalizuar nga grupi e ekspertve, do të kemi një ndarje më të dinjitetshme të mjeteve financiare për investime kapitale në përkomuna, do të shtohen 80-90 milion euro në përkomuna. Kriteret i kemi përcaktuar, do më tonën si kriter kryesor për ndarjen e mjeteve financiare nga këj grant, do të jenë 80% do të miret numri i popullatës dhe 20% si përfaqja e komunës. Shpresojmë që politika nuk do të ndërhyj dhe do të alenë që këj projekt ligj, i cili është hartuar nga një grupi ekspertësh, të miratohet në qeveri dhe pastaj në parlamentin e Republikës Kosovës. Do më thotë, do të jetë një infuzion shtesë për zhvillim ekonomik lokal, sepse komuna ndikon në zhvillimin ekonomik lokal përmes investimeve kapitale, përmes realizimit të projekteve, cilat mund të thithin edhe investime të jashtme. A i keni pasur parasysh disa komuna që kanë pësuar një transformim, nëse mund të quajmë, të mbi popullimit? Kemi rastin e Fush Kosovës, ta zëmë se aty marrin shërbime 70.000 banorë, dërkaq buxhetin ndahet për 32.000 banorë. Dhe kjo po krijon probleme në sferën e arsimit, sferën e shëndetësisë. Sa do të merren parasysh këto në ndarjen e buxhetit, kryesisht kur bëhet çështja e ndryshimit ligjit për financat lokale? Po, këtë që po e thuni ju duhet të trajtohet me regjistrimin e popullatës në Republikën e Kosovës, sepse këto shënime janë të vjetra. Regjistrimi i fundit të popullatës në Republikën e Kosovës është bërë në vitin 2011 dhe pajtohen plotësisht që ka pasur transformim sa i përket shtimit të popullatës në komunën e Fush Kosovës, po edhe në komunën e Prishtinës gjithashtu. Neve besojmë që në bazë të numrit të real
të banorve në komunën e Fushë Kosovës, edhe buxheti do t'i ndahet. Neve këtë shqetësim e kemi ngrit në komisionin e granteve, këtë shqetësim e kemi diskutuar edhe me Ministrinë e Arsimit edhe të Shëndetësisë, sepse kriteri i bazë për ndarjen e mjeteve buxhetore për grantin e arsimit është numri i nxënësve, dhe neve gjithmonë kemi parasitur numrat të cilat vijnë nga komuna e Fushë Kosovës, mirë po ka limite nga niveli qendror. Domethënë niveli qendror një herë për një herë ka për kufizimet ku nuk mund ta shtosh numrin e stafit. Në këtë rast edhe stafit arsimor dhe shpresojmë që pas regjistrimit të popullatës, i cili besojmë që mund të ndodhë gjatë këtij viti apo vitit të ardhshëm, do të kemi numrin real të banorëve në komunat e Kosovës, në këtë rast në komunën e Fushë Kosovës dhe në bazë të numrit real, objektiv, edhe buxheti do të ndohet ashtu siç e meritojnë në komunat e Republikës Kosovës. Zotër Ibrahimi, më intereson të di komunat me shumë serbe, a janë pjesë e asociacionit? Cili është bashkëpunimi nëse mund ta quajmë? Deri në vitin 2002, të gjitha komunat e Republikës Kosovës në atë kohë, do të thonë në kohën e unimikut, kanë qenë anëtare të asociacionit komunat Kosovës. Në vitin 2002, 4 komunat në pjesën veriore, në atë kohë 3 kanë qenë. Nuk filluan të hezitojnë të marrin pjesë në aktivitetet e asociacionit komunat Kosovës, sepse ju premtua një mekanizëm që në atë kohë, pastaj edhe në vitin 2005, në raportin e KAJ-s është një klauzol aty ku theksan sa i përket mundësisë e krijimit të një unioni të komunave me shumicë serbe në atë pjesë. 6 komunat në pjesën tjetër të Republikës Kosovës janë antare të asociacionit, ato pakuin antarësi, janë aktive në aktivitetet e asociacionit komunave të Kosovës, edhe më duhet theksoj që nuk e di se përse ata nuk janë antare të asociacionit, sepse neve nuk hartojmë politika nacionale, po lobojmë në emër të gjitha komunave, ngrisim kapacitetet për komunat e Republikës Kosovës. Mund ndodhë kjo për shkak që ata realisht tentojnë që ta formojnë asociacionin me fuqi ekzekutive? Apo është edhe kjo një prej arsyeve ndoshta ata pse hezitojnë të marrin pjesë ose të pjesë? Unë mendoj që një ndër shkaqet kryesore është kjo që po thoni ju, sepse nuk është vetëm marrveshja vitit 2011 apo pastaj fillimi i negociatave 2000 marrveshja 2013-2015, po është në më herët kur është përmendur mundësia krijimit të një mekanizmi të tillë dhe besoj që ata janë mendojnë se nuk ka nevojë të marrin shërbimet tona, edhe pse po themi na kur lobojmë për amandamentimin e një ligji, në këtë rast që po e marrim shembull ligjet për financa lokale. Ne si asociacion mundohemi që të marrim sa më shumë mjete buxhetore për komunat, pa marrë parasysh përkatësim politike të asaj komune apo etnike, sepse asociacioni i përfaqëson interesat e komunave si të tilla, pa marrë parasysh kush jeton. Përkatësimin e tyre. Në atë komunë a jeton komuniteti turk, a jeton komuniteti serb, apo është një pjesë e komunitetit nga një parti politike apo nga një tjetër, po neve punojmë, veprojmë në bazë të vullnetit komunave dhe kërkesave të komunave të cilat neve pastaj i parasysim në nivelin qendror. Zotër Ibrahimi, i kthehemi pandemisë. Ju keni kërkuar në vazhdimisht me që të hiqet ora policore për shkak se ka rënje të numrit të rasteve dhe rasteve me fatalitet. A mund të ndikoj kjo në rritjen e rasteve sërish nëse hiqet ora policore? Shikoni, neve si asociacion, pasi që jemi antar të shumë mekanizmave ndërkombëtar, marrim dhe sjellim përvoja të mira në Republikën e Kosovës. Jo vetëm rreth pandemisë, po edhe ndërtimit kapaciteteve, mundësisë së lobimit, bashkëpunimit ndërkomunale, cili është shumë e rëndësishme, bashkëpunimit institucione lokale qendrore, edhe në këtë rast. Domethënë neve kemi kërkuar para një kohe që ora policore të hiqet. Domethënë ka kërkesa jonë është deponuar ndoshta 2 muaj përpara, dhe në atë kohë kur edhe fatmirësisht edhe tash vazhdojmë që të kemi një trend të tillë që numri i të infektuarve është është stabilizuar, është një numër në disa raste një shifror që është shumë mirë, e numri me fatalitet në shumicën e kohës nuk kemi asnjë humbje, kështu që është shumë mirë. Dhe për këtë arsye neve kemi menduar edhe në atë kohë, në asnjë rast asociacioni, nëse shetë që situata nuk është stabile, soj përket COVID-19, normal që asnjë nuk do të kërkojmë rishqyrtimin e masave. Po në këtë rast, pasi që e kemi një trend shumë të mirë, shumë pozitiv, neve kemi menduar që
ora policore, si dhe bartja e maskave për persona cilët ecin vetëm në ambient të jashtëm, të hiqet, sepse nuk ka asnjë nevojë. Këto po e them në bazë të eksperiencave të cilat i kemi marrë në rajon, po dhe më gjerë. Për shembull orën policore, kur e kemi bërë kërkesën në kuadër të Nallasit, Nallasi është asociacioni i asociacioni i asociacioneve të 14 shteteve të Evropës së Qendrore, sinqerisht ata kanë qenë të habitur se çka është ora policore. Dhe pse duhet vënë një masë e tillë në një shtet në atë kuptimin për ta luftuar për hapjen e pandemisë COVID-19. Gjithashtu kur e kemi pyetur edhe për bartjen e maskave, bartja e maskave është e obliguar vetëm në ambiente të mbrendshme, por jo edhe të jashtme. Këto kanë qenë pastaj edhe pyetjet se të cilat i ja kemi drejtuar nivelit qendror kanë qenë deri në orën 23, edhe tash vazhdojnë gastronomia të jetë mbyllur. Vallë çka po ndodh pas orës 24 apo rritet intensiteti i virusit apo shtohet apo është lëvizja jashtëzakonisht e madhe e qytetarëve. Në tjetër ne kemi që në nivelin qendror kërkon që të mbikëqyrën, po mënoj këto kufizime të mbikëqyrën dhe nga ana e inspektoratit, por e kemi edhe anën tjetër që komunat përballen me mungesë të inspektorëve, nga që niveli qendror i ka marrë atje. Është shumë e vërtet, komunat në këtë rast nuk mund të bëjnë shumë, sepse ky monitorimi i implementimit të masave është centralizuar komplet. Do të thonë, inspektoriati i komunave, kryetarët e komunave, komunat si të tilla janë anashkaluar dhe vazhdojnë të anashkalohen komplet në zbatimin e masave, që është një diferencë e madhe në të kaluarën. Në të kaluarën ka qenë një bashkëpunim i jashtëzakonshëm në mes nivelit lokal dhe nivelit qendror. Tash kjo është centralizuar. Inspektorët sanitarë dhe fitosanitarë, të cilat kanë qenë duke operuar në nivel lokal, komplet janë centralizuar, gjithashtu dhe buxheti është marrë nga niveli qendror. Komunat kanë shumë pak inspektorë. Dhe ata inspektorë janë të angazhuar në proceset të tjera, për shembull sa i përket ndërtimit, sa i përket të komunikacionit, edhe fushave tjera, por jo në çështjen e monitorimit të zbatimit të masave, sepse kjo është tash është vetëm se është centralizuar komplet. Domethënë bashkëpunimi me nivelin lokal është i mangët në zbatimin e masave, sepse mendohet që nga Prishtina është më lehtë apo më mirë të veprohet. Për neve është shumë e rëndësishme që të kemi numër të vogël të rasteve. Dhe në këtë rast, më duhet t'i falenderoj qytetarët e Republikës Kosovës, të cilët mbi 50% kanë shprehur vullnet dhe gatishmëri të vaksinohen. Dhe më duhet konstatoj se nuk është ora policore ajo e cila ka shtyrë se të bie numri i të infektuarve, po është procesi i imunizimit, procesi i vaksinimit. Dhe kjo është për të përshëndetur, sepse qytetari i Republikës Kosovës ka treguar një disiplinë sa i përket vaksinimit. Mirë po, neve si asociacion kemi ngritë shqetësim. Kur ka qenë piku më i madhë i numrit të infektuarve, mirë po edhe kur kemi pas nga 30-40 raste me fatalitet, atëherë kemi kërkuar nga niveli qendror të jetë më syhapër, të ja mundsoj vaksinimin qytetarëve edhe gjatë shtunëve dhe të dieleve, të hapen më shumë qendra të vaksinimit, dhe kjo pak më vonë, domethënë ka filluar të zbatohet, domethënë ka qenë kërkesë jona, sepse interesimi i qytetarëve për vaksinim në atë kohë ka qenë jashtëzakonisht i madh. Dhe është dashur shfrytëzohet momentumi që të hapen më shumë qendra të vaksinimit, mirë po edhe të ketë më shumë ekipe të profesionistëve shëndetësorë cilët do të miren me procesin e vaksinimit. Tani më, po shihet që interesimi i qytetarëve për të vaksinuar ka rënë, sepse po vrejet se kur po kemi raste më shumë, interesimi po shtohet, kur po kemi raste më pak, po edhe interesimi po zvogëlohet. Ekipet mobile të cilat neve kemi kërkuar më herët, tash janë duke u zbatuar dhe shpresojmë se përsëri bëjmë apel të qytetarëve të Republikës së Kosovës që të vaksinohen. Pra, vaksinimi është i vetmi mjet, i vetmi orë që lufton parandalimin e COVID-19. Ndonë se kemi shumë për të biseduar, koha nuk na premton. Faleminderit që ishit me ne. Ishte kënaqësi. Të nderuar shikues, ne këtu po e përmbyllim këtë edicion për t'u takuar sot një javë me zhvillimet e tjera. Miru pafshim.